ai me kishë të dhanë disa informata të mira për intervistën, po ashtu kam punuar edhe me përfaqësuesit Kosovës në qeveri dhe pra në qeverinë e Kosovës në atë kohë. Kam intervistuar Azevlasin kur ishte para se të burgosej. Kam intervistuar Rugoven dhe Bujar Bukoshin kur kishin themeluar si quaj tani partin, DDK-n dhe mëtutje. Kam intervistuar se cilin, kam biseduar me çdo person kur ka dalë. Edhe Albin Kurtin, kur ka qenë student, para se të burgosej, pra para se të bënte në burg dhe të arrestohej në Serbi. Dhe pastaj në burgun e Nishit, nëse nuk gabuam, ka qenë aty. Kam intervistuar edhe kisha kontakte shumë të mira nga gazetat, pra koha ditore dhe këta djemë të rinjë që ishin shumë të arsimuar mirë, gazetar të mirë dhe kishim lidhje të mira gjatë kësaj kohë, pra ende ishte okupim Serbisë e po ashtu edhe gjatë luftës edhe para luftës. Më tutje. Pastaj me Thaçin, sa ka ndryshuar Kosova që nga vizita juaj e parë këtu? Sa shumë ka ndryshuar? Kam parë që keni përmendur ndryshimet në librin tuaj, por dua të dëgjoj nga ju cilat e ndryshimet kryesore krahasuar me vizitën e parë. Isha duke raportuar për Kosovën për më shumë se 20 vjetë që janë mbuluar në libre dhe më vonë. Pra, kam një eksperiencë rreth 30 vjetësh dhe çfarë ka ndryshuar gjatë kësaj kohë? Çdo gjë ka ndryshuar gjatë kohës. Pra, ka përfunduar okupimi i Kosovës nga Serbia. Kishim një luftë në ndërkohë. Kishim intervenimin e NATO-s dhe bombardimin e